Bashkia Korçës ka shpërndar pako ushqimore dhe druzjari për 54 familje që ndodhen në kushte të vështira ekonomike dhe emergjente në këto ditë ftohta, ku temperatura ka shkuar në minus 19 gradë Celsius. Mbështetja për këto familje, të cilat janë identifikuar nga Drejtoria e Kujdesit Social, sipas vendes kryetarit të bashkisë Kretion Kita, do të vazhdojë edhe në ditët në vijim, duke i pajisur me veshmbathje dhe batanie. Jemi sot këtu në këto ditë ftohta të dimrit për të ardhur në ndihmë familjeve në nevojë. Me paketa ushqimore dhe druzjari, nëse do sjellim edhe veshmbathje dhe batanie, dy shekë. Jemi gjithmonë të gatshëm me programet tona sociale për të ndihmuar të gjitha këto, jo vetëm këto familje këtu, por dhe ato familje të tjera të identifikuara në qytetin e Korçës dhe në gjithë bashkinë e Korçës, së bashku me njësitë administrative. Gjej rastin këtu të falenderoj dhe gjithë donatorët dhe bizneset private që ju bashkuan ftesës së bashkisë për të ardhur në ndihmë këtyre familjeve. Kemi edhe disa donatorë të tjerë të cilët na kanë vënë në dispozicion, po së bashku me bashkinë, ambiente për të strehuar ata persona të cilat në këto kushte atmosferike nuk kanë mundësi për të strehuar. Kemi ambiente të ngrohta, të sistemuara për të bërë ballë në rast se do kemi ndonjë rast emergjent për banorë të cilët nuk kanë ku strehojnë në këto ditë. Rreth 24 familje që jetojnë tek ish ndërmarrja e gjeologjisë janë në kushte të vështira ekonomike dhe kanë të pamundur sigurimin e ngrohjes në këto ditë të carta. Ndaj Bashkia e Korçës ka siguruar ngrohjen për ta dhe për familjet e tjera që ndodhen në kushte emergjente. Ndihma do të shtrihet edhe në njësitë administrative.